Për herë të parë një peshë të konsiderueshme në buxhetin e shtetit do të kap sektori i energjisë elektrike. Plot 150 milion dollar do të shkojnë për të investuar në rrjetin e shpërndarjes së energjisë. Kjo degë ekonomisë gjithmonë ka marrë shuma të konsiderueshme nga arka e shtetit në mënyrë indirekte, por asnjëherë për të kryer investime. Ndërkaq nuk do të lihet në arresas ndërtimi rrugëve apo ndërtimi shkollave. Buxheti i Ministrisë së Transporteve dhe asaj të Arsimit do të gjejë një peshë të madhe në arkën e shtetit. Qeveria parashikon ndërtimin e bypassit të Fierit dhe atij të Vlorës, ndërtimin e rrugës Levante-Pelen, rehabilitimin e rrugës Llogara-Sarand dhe Qafthan-Pokredec. Arsimi do të marrë rreth 500 milion lekë më shumë dhe prioritare do të jetë ndërtimi i laboratorëve, ku 25% e shkollave do të pajisen me laborator shkencor. Po ashtu është konkretizuar edhe premtimi për marrjen e shërbimit mjekësor falas. Grup mosha 40 deri në 65 vjeç do ta përfitojë këtë shërbim vetëm duke paguar një shumë modeste prej 1500 lekësh në vit. Në relacionin e buxhetit që zotron Vision Plus, thuhet se është gjetur edhe kontraktori i cili do të asistojë Ministrinë e Shëndetësisë dhe stafin e saj për një periudhë 10 vjeçare. Ndërkaq 17 milion euro do të jepen për ndërtimin e kirurgjisë në QSUT, 14 milion euro për sistemin elektronik dhe 5 milion do të shkojnë për spitalin e traumës. Për herë të parë buxheti do të japë një fond të veçantë edhe për programin e nxitjes së punësimit, një fond me vlerë 450 milion lekë, brenda të cilit do të përfshihen 5000 punë kërkues. Tretimi pagesës së papunësisë do të jetë vitin që vjen për 10500 persona me një shumë prej 1 miliard lekësh.